Të nderuar shikues të Euronews Albania, përshëndetje. Mirë se erdhët në Balkan Talks. Në emisionin e sotëm kam një të ftuar të veçantë. Ai është një ndër personalitetet e jetës politike dhe publike në Republikën e Serbisë. Në karrierën e tij, zoti Nenad Çanak ka qenë themelues dhe drejtues i lidhjes social-demokrate të Vojvodinës. Ka drejtuar parlamentin e Asamblesë Vojvodinës dhe për disa mandate ka qenë një nga deputetët më aktiv të Parlamentit Federal. Në emisionin e sotëm do të marrim opinionet e tij lidhur me marrëveshjen e Ohrit dhe raportet mes shqiptarëve dhe serbëve. Zoti Çanak, shumë faleminderit që gjetët kohë të bisedonit me ne. Është kënaqësi për mua. Faleminderit shumë dhe faleminderit që më ftuat. Zoti Çanak, fillimisht doja përshtypjen tuaj personale. Cila mendoni ju se është rëndësia e marrëveshjes së arritur në Ohër vetëm disa javë më parë? Point is that Ohrid agreement actually should finally stop all this. Çështja është se marrëveshja në Ohër duhet të ndalojë përfundimisht të gjitha këto tragjedi që kanë ndodhur vazhdimisht mes Serbisë dhe Kosovës gjatë këtyre 35 viteve të fundit të paktën, por mendoj edhe shumë më gjatë. Por mendoj se nuk jemi afër zgjidhjes së këtij problemi. Serbia nuk e ka fuqinë e brendshme për ta njohur Kosovën, por në fakt, nëse dua të tregohem shumë i përpikt, në Serbi askush s'ka fuqinë e mjaftueshme për të rrëfyer se e ka njohur Kosovën, dhe ky është problemi për momentin. Serbia don't have inner strength to recognize Kosovo. Actually, if I want to be very precise, in Serbia no one have enough strength to confess that he recognized Kosovo, and that is what is this very moment problem. Mr. Çanak, Zoti Çanak, ka shumë këndvështrime për të analizuar marrëveshjen e Ohrit. Ndërkohë, një numër i konsiderueshëm analistësh politik serb në Beograd më kanë thënë se kjo marrëveshje tregon se de facto Beogradi e ka njohur ekzistencën e Republikës së Kosovës. A e ndani edhe ju këtë opinion? Absolutely, that is true, and that because of that, now strong man in Serbia, President Aleksandar Vučić, is seeking for something I'll call fig leaf. Absolutisht, kjo është e vërtet. Për shkak të kësaj, tani burra të fortë në Serbi edhe presidenti Aleksandar Vučić po kërkojnë atë që unë e quaj gjethe fiku, për ta mbuluar faktin që e ka njohur Kosovën si shtet të pavarur. Prandaj po këmbgul kaq shumë për të organizuar asociacionin e komunave me shumicë serbe në veriun e Kosovës. Sigurisht ky është thjesht një justifikim. Prove asaj që unë kam të drejtë janë zgjedhjet që u zhvilluan në veriun e Kosovës. Serbët nuk morën pjesë. Proof that I'm right are elections which took place at the north of Kosovo yesterday, where Serbs didn't participate. And because Serbs didn't participate, now we have in all four of these municipalities Albania. Nga që serbët nuk morën pjesë, tani në 4 komunat ka kryebashkiak shqiptar. Dhe kryebashkiakët shqiptar do ngrenë sigurisht çështje të arsyes së ekzistencës së këtij asociacioni të komunave. Kjo po ndodh aktualisht. Në Serbi është e rëndësishme që ta dini, asgjë nuk është ashtu siç duket dhe mos i besoni fjalës së askujt. You know, in Serbia something is important for you to know. Nothing is as it looks like, and trust no one's words. I see, very elegantly put. Mr. Çanak, as you Kuptoj, sqarim shumë elegant, zoti Çanak. Siç e përmendët, marrëveshja e Ohrit erdhi kryesisht si rezultat i presionit të ushtruar mbi Kosovën dhe Serbinë nga komuniteti ndërkombëtar apo fuqitë perëndimore. Përmendët atë çka ndodhi në 4 komunat me shumicë serbe gjatë zgjedhjeve të së dielës. Përmendët edhe faktin që presidenti Vučić nuk i la serbët e Kosovës të votonin. A mendoni ju se Serbia do ta zbatojë atë çka u arrit në Ohër? What was reached in Ohrid? Of course not. That is for sure.
Patjetër që jo, kjo është e sigurt. Nëse doni të kuptoni saktësisht çfarë po ndodh, duhet të mendoni më gjerë. Në këtë moment, ngjarja më e rëndësishme në botë është lufta në Ukrainë. In the world actually is a war in Ukraine. Patjetër. I think that this attack of Russia Federation on Ukraine and this Mendoj se ky sulmi i Federatës Ruse mbi Ukrainën dhe ky shkatërrim njerëzor pronash dhe jetësh në Ukrainë është diçka që ka pushtuar pjesën kryesore të vëmendjes ndërkombëtare. Për këtë arsye, kolona e 5 e Rusisë që kemi në të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor po përpiqet të destabilizojë Ballkanin Perëndimor dhe 2-3 të themi, ose 2,5 pika kyçe nevralgjike janë një Republikë Serbe në Bosnjë-Hercegovinë, marrëdhëniet e Serbisë me Kosovën dhe Analizë. Western Balkan. And 3, let's say, but 2.5 neuralgic points are Republika Srpska in Bosnia and Herzegovina, Serbia-Kosovo relations, and Montenegro. Po. And these three points are points where Russia Federation is trying to create problems. Because of that, Belgrade administration, which is Këto 3 pika janë pika ku Federata Ruse po përpiqet të krijojë probleme. Për këtë shkak administrata e Beogradit, që është shumë e ndjeshme për atë që po ndodh në Kremlin, ta themi kështu në mënyrë diplomatike, po përpiqet nga njëra anë të mbajë marrëdhënie të mira me fuqitë perëndimore dhe nga ana tjetër të mos e zemërojë Kremlinin. Duke pasur këtë situatë skizofrenike, nga njëra anë, zoti Vučić po thot gjithkohës që do të shkojë në perëndim dhe ardhmja evropiane është një detyrim për Serbinë, por nga ana tjetër nuk po vendos asnjë sankcion kundër Federatës Ruse për shkak të sulmit në Ukrainë. Për ta mbuluar gjithë këtë, tensionet në Bosnjë, tensionet në Kosovë, tensionet me Malinezi janë against the Russia Federation because of this attack on Ukraine. And to cover all that, tensions in Bosnia, tensions with Kosovo, tensions in Montenegro are, by the way, when you were a kid, do you ever saw magician doing tricks? Some magician in a circus. Me qëra fjala në fëmijëri, a keni parë magjistar duke bërë magji? Magjistar në cirk? Nëse keni parë magjistar në cirk, keni zbuluar një fakt të rëndësishëm. Në këtë dorë që lëviz shumë, nuk fshihet monedha. Ajo është gjatë gjithë kohës në dorën tjetër. It is all the time in the other one. E vërtet. Kjo është e njëjta gjë që po ndodh në politikën e Serbisë për momentin. Mr. Çanak, Zoti Çanak, doja t'ju bëja një pyetje të drejtë për drejtë. Të gjithë e pranojnë që Beogradi deri tani e ka zhvilluar politikën e tij të jashtme dhe të brendshme në përputhje me sloganin Kosova është Serbi. Por, pas marrëveshjes së Ohrit, a mendoni se gjërat duhet të ndryshojnë, pavarësisht se Vučićit dhe qeverisë së Beogradit i pëlqen kjo apo jo? Sepse ky është vendimi përfundimtar i marrë nga komuniteti ndërkombëtar që Serbia nuk mund të vazhdojë më kështu, pikërisht siç e shpjeguat edhe ju në përgjigjet e mëparshme. In your previous answer. As I say, it is not important what their words are not important. Their deeds are what counts. And Siç thash, nuk ka rëndësi, fjalët e tyre nuk kanë rëndësi, vlerë kanë veprat. Për përdorim të brendshëm politik, askush nga politikanët kryesorë të Serbisë së sotme do të thotë që Kosova është shtet i pavarur. Kurrë. Por ata do t'u binden urdhrave të perëndimit sepse Serbia ka varësi të lartë ndaj perëndimit. Kështu, de facto, njohja është e kryer, por në mendjen e njerëzve të zakonshëm që nuk kanë qenë kurrë në Kosovë dhe nuk kanë asnjë lidhje me Kosovën, do të thonë që nuk ka mbaruar akoma dhe që duhet të presim dhe të shohim nëse ndryshon ndonjë gjë me Rusinë, pasi nëse Rusia bëhet më e fortë dhe fiton në Ukrainë, ky do të jetë momenti kur ne do ta rimarrim Kosovën. Who, by the way, never ever been at Kosovo and don't have any relations with Kosovo,
it will stay that is not over yet, and we should just wait and see, and if change something with Russia, if Russia becomes stronger and Sigurisht, kjo nuk është e vërtet, por këtu nuk ka rëndësi e vërteta. Politika në Serbi nuk bazohet tek e vërteta, por te perceptimi I ideve të paraqitura nga dikush që ka pushtet politik në media. Politics in Serbia is not about truth. It is about perception of ideas presented by someone who have political power and media. So, Mr. Čanak, what you're saying is that what I can... Zoti Čanak, po thoni se ajo që unë e quaj si dekosovarizimi I politikës së jashtme dhe të brendshme të Serbisë është diçka që duhet të ndodhë, por është diçka që asnjë politikan serb nuk do që ta fillojë pari? The ball rolling. Kjo duhet të ndodh, por kjo nuk do të ndodh, nëse më kuptoni se çfarë duhet të them. Don't forget, Kosovo issue started playing a huge role in politics in the Balkans 35 years ago, 1988, when Slobodan Milošević, dictator of Serbia, overtook... Mos harroni, problemet e Kosovës filluan të luanin rol kryesor në politikën ballkanike 35 vjet më parë, në 1988, kur Slobodan Milošević, diktatori I Serbisë, vuri nën kontroll Vojvodinën dhe Kosovën, provincat veriore dhe jugore të Republikës së Serbisë dhe provinca që ishin pjesë e Federatës Jugoslave. Ai këmbguli përgjoja tu ardhur në ndihmë serbëve, që kishin pozicione të këqija në Kosovë. 35 vjet më parë, dhe këto 35 vjet kemi dëgjuar për ditë rreth situatës së keqe dhe kërcënimeve mbi popullatën serbe në Kosovë, rreth manastireve dhe fshatrave të rrezikuara dhe nuk e di, sektorët serb në Kosovë. Sigurisht, edhe trashëgimia kulturore, dhe ky është slogani që përdoret për të mbuluar faktin që s'bëhet fjalë për këtë, bëhet fjalë për shkatërrimin e autonomisë së Vojvodinës, bëhej fjalë për të kapluar instrumentet federale të pushtetit, ushtrinë e popullit jugoslav dhe policinë federale në Jugosllavi. Bëhet fjalë për të gjitha këto. Kosova ishte thjesht një justifikim, sigurisht. Apartheidi që ishte në Kosovë gjatë Slobodan Miloševićit, që kulmoi me eksodin në 1999, pra 1998-1999, që shkaktoi ndërhyrjen e NATO-s me sulme ajrore në Serbi dhe në Maltëzi. It was about all those things. Kosovo was just excuse, and of course apartheid, which was at Kosovo during Slobodan Milošević, which culminated with the exodus in 1999, which actually 1998-1999, which actually provoked this NATO intervention and air raids against Serbia and Montenegro. All those things now are... Me të gjitha këto tani abuzohet politikisht dhe kjo është arsyeja pse sot kemi një perceptim krejtësisht të ndryshëm të realitetit në opinionin publik në Serbi. Ideja në fund është që Kosova është justifikimi I brendshëm për çdo veprim të gabuar të qeverive serbe në 35 vitet e fundit. Kjo është, ndaj dorëzimi I Kosovës, pranimi I pavarësisë së saj do të jetë humbje për nacionalistët politik dhe politikanët kryesor të orientuar drejt Serbisë së Madhe dhe që fatkeqësisht janë në shumicë në politikën serbe. Do të jetë diçka shumë e rrezikshme, do të humbin justifikimet për gjithçka, që nga ndërhyrja e NATO-s, nga ndalimi I procesit të integrimit evropian, nga gjithçka. Kosova është justifikimi I përjetshëm për politikanët serb dhe ky është thelbi dhe baza I të gjitha keqkuptimeve me të cilat po përballemi. It will be something very dangerous. They lost eternal excuse for everything, from NATO intervention, from stopping European integration process, from whatever. Kosovo is eternal excuse for Serbian politicians, and that is the substance and basis
of all misunderstandings which we are facing. Zoti Çanak, në këto rrethana, siç e përshkruat edhe ju, madje me përsosmëri, realiteti i brendshëm i politikës në Serbi, në bazë të ndodhive të javëve të fundit, duket sikur është vetëm në duart e komunitetit ndërkombëtar, kryesisht të Shteteve të Bashkuara, Gjermanisë dhe Francës, të cilat do të vazhdojnë që ta ushtrojnë presionin, madje do të arrisin atë, pra ndaj Serbisë, që ajo ta zbatojë marrëveshjen në Ohër? If things will be so easy, then we'll have a solution in front of us in a very short time. Unfortunately, it is not. This very moment, West is making one big mistake. And that mistake is Nëse gjëra do të ishin aq të lehta, do të kishim një zgjidhje para nesh për shumë pak kohë. Fatkeqësisht nuk janë. Në këtë moment perëndimi po bën një gabim të madh. Ky gabim është që po imponojnë në Ballkan disa rregulla që janë absolutisht të papranueshme. Dhe kjo është përpjekje për ta ndarë Ballkanin në 3 zona interesi, zona influence. Këto 3 zona influence duhet të jenë zona interesit e Serbisë, zona interesit e Shqipërisë dhe zona interesit e Kroacisë. Kjo do të thotë që Bosnia do të jetë etnikisht e ndarë, që mali i Zis do të ekzistojë më dhe të gjitha autonomitë e bazuara në etni do të zbatohen. And that all ethnically based autonomies will take place. Unfortunately, we saw during wars Fatkeqësisht në fillim të viteve 90 në luftra pam që disa rajone autonome në Kroaci dhe në Bosnjë më vonë u bën bërthama e paqëndrueshmërisë së përhershme. Ndaj, kjo paqëndrueshmëri që po përmendet do vendoset nëse nuk e kuptojmë që vetëm Bashkimi Evropian dhe Ballkani pa kufi, por jo Ballkani i hapur. Will take place if we don't understand that only European Union and the Balkan without borders, but not open Balkan. Kuptoj. But European Union itself with the rules. Por vetë Bashkimi Evropian me rregulla dhe vlerat e përbashkëta për të gjithë ne, të kuptojmë që shtetet e organizuar mbi vlerat njerëzore e qytetare mund të ekzistojnë paqësisht në Ballkan. Vendet të bazuara në etni janë bërthama të tragjedive në të ardhmen. Do t'ju jap një shembull, jo në Ballkan. Hungaria e sotme e Viktor Orban. Of future tragedies. I'll give you one example which is not even at the Balkans, and that is today's Hungary of Orban Viktor. I see. Mr. Çanak, you mentioned briefly, but I Kuptoj. Zoti Çanak, ju e përmendët shkurtimisht, por doja këndvështrimin tuaj rreth asociacionit të komunave me shumicë serbe. Politikanët shqiptar janë kundër, ishin shumë kundër dhe janë shprehur se arritën ta ndryshojnë atë që ndodhi në Ohër, sepse mendojnë se presidenti Vučić donte pikërisht krijimin e një tjetër republike sërbska në zemrën e Kosovës, apo më saktë në veri të saj. E keni edhe ju të shqetësim, pra se interesi i Serbisë për Kosovën nuk është të promovojë interesat dhe të drejtat e serbëve që jetojnë atje, sepse me planin Ahtisari ata kanë shumë të drejta, por duan që t'i përdorin ata, siç po përdorin serbët gjetë. They want to use them as they are doing elsewhere. Partly yes, partly no. Pjesërisht po, pjesërisht jo. Edhe unë jam kundër këtij koncepti sepse shumica e serbëve në Kosovë po jetojnë poshtë lumit Iber. Iber River. And these 4 municipalities are giving a bad example that you should organize politically. Këto 4 komuna po japin një shembull të keq, që duhet të organizosh njerëz mbi baza etnie, jo mbi kritere ekonomike, gjeografike e të tjera. Kjo do t'jap një shembull të keq vetë Serbisë, sepse nesër do të ketë përpjekje për të organizuar asociacionin e komunave hungareze, asociacionin e komunave bosnjake, të komunave shqiptare, edhe të komunave slovake, madje sepse ka komuna me shumicë slovake. Kjo do të krijojë vetëm probleme me getoizimin të këtyre njerëzve që jetojnë në të ashtu quajturat asociacione të komunave etnike. Nga pikvështrimi që mund të jenë Republika e nesërme serbska, kjo s'është e vërtet. Kjo sepse Republika Serbska përbën 49% të territorit të Bosnjës dhe ka mbi 1 milion banor, prandaj, ky është koncepti gabuar që në fillim.
Lufta në Bosnjë s'ka ndaluar kurrë, s'ka mbaruar kurrë, ishte thjesht vetëm mbarimi i afatit për të vrarë, por lufta s'ka mbaruar kurrë, sepse në fund të luftës duhet të dish kush ka fituar, cili sistem vlerash ka fituar. Gjatë luftës së dytë botërore, kishim një panoramë të qartë që nazizmi, nacionalizmi kombëtar dhe fashizmi humbën, por në Bosnjë nuk kemi një mposhtje finale të këtyre nacionalistëve dhe forcave profashiste. Disa njerëz përfunduan me burgime të gjata si Radovan Karadžić dhe Ratko Mladić për shkak të genocidit, por nuk u bë kurrë ndonjë gjyq për idenë etnocentraliste të konceptit të Serbisë së Madhe. You must know who won, which value system won. During World War II, you had a clear picture that National Socialism and Fascism lose. But in Bosnia, you don't have a final defeat of this nationalistic and pro-fascistic forces. Në fakt, kjo ideja e organizimit etnik të territoreve politike të këtyre organizatave dhe asociacioneve të komunave serbe ekziston. Kjo është edhe ajo për serbët në Kosovë, sepse s'do të integrohen kurrë në shoqërinë e Kosovës dhe nëse nuk do të integrohen në shoqërinë e Kosovës, nuk do të kenë kurrë mundësinë të jenë element konstruktiv i shoqërisë së Kosovës. Ethnocentralistic Greater Serbian concept. And actually, this idea of ethnically organized territorial political organizations, as this association of Serbian municipalities actually is basically that sentence for Serbs at Kosovo, because they will never integrate in Kosovo society. E kuptoj. And if they don't integrate in Kosovo society, they will never have a chance to become a constructive element of Kosovo society. I see. And that is... Mr. Čanak, getting ready for this... Zoti Čanak, teksa po përgatitesha për këtë intervistë, më tërhoqi vëmendje një shprehje e ambasadorit amerikan në Beograd, Christopher Hill. Në lidhje me marrëveshjen e Ohrit, ai deklaroi: "Elementi më i rëndësishëm që nxorëm nga bisedimet në Ohër është që Serbia ka përqafuar të ardhmen e saj europiane dhe ka një plan të qartë si të shkojë drejt saj. Ka ende shumë punë, por Shtetet e Bashkuara janë këtu për të ndihmuar. A mendoni se ky është një këndvështrim diplomatik, apo realisht Serbia ka vendosur më në fund të mos ulet në dy karrige njëkohësisht, siç e shpjeguat edhe ju pak më herët?" Mr. Hill is very experienced diplomat. Zoti Hill është diplomat me shumë përvojë në çështjet e Ballkanit, po ju kujtoj që ishte ambasadori i parë amerikan në Maqedoninë e Veriut, për shembull. USA ambassador of state of North Macedonia, for example. Po. And so he knows very well all Balkan issues and so on. Unfortunately, I think that he is advocating... Ai njeh shumë mirë të gjitha çështjet e Ballkanit. Fatkeqësisht mendoj se po mbron doktrinën e re amerikane që bazohet në të kuptuarit e interesave nacionaliste për krijimin e Serbisë së Madhe, Shqipërisë së Madhe dhe të Kroacisë së Madhe. Dhe duke e ndarë Ballkanin në 3 zona të tilla influence mund të zgjidh problemet e Ballkanit. Fatkeqësisht unë mendoj se nuk është e vërtet. E kemi parë rritjen e tensioneve në Maltëzi pas zgjedhjeve të vitit 2020 dhe pas zgjedhjeve presidenciale të 2023-shit. Shohim si po rriten tensionet në Bosnjë dhe fatkeqësisht një pjesë të gjithë kësaj po përballemi në Kosovë. And we already see this rise of tensions in Montenegro after elections 2020 and after this presidential elections 2023. We see how these ethnic divisions in Bosnia are increasing tensions in Bosnia. And unfortunately, part of all that is what we are facing at Kosovo. Where at Kosovo there is no chance for Në Kosovë nuk ka mundësi për ndonjë përshkallëzim të dhunshëm, sepse është plotësisht e pamundur që Serbia të sulmojë Kosovën apo diçka e tillë. Ky destabilizim është gjithmonë mundësia. Mendoj se zoti Hill u ka dhënë rekomandimet udhëheqësve të Serbisë në lidhje me çfarë të bëjnë, por jo se i kanë zbatuar. And I'm not sure
I think that Mr. Hill actually gave his recommendation for leaders of Serbia what to do, but not that they already did that. Zoti Çanak, a mendoni se integrimi evropian I vendeve ballkanike, që në thelb konsiderohet si zgjidhja finale, pas gjithë problemeve nacionaliste që ka përjetuar dhe përjeton kjo pjesë e botës, është vërtet sipas opinionit tuaj zgjidhja e vërtetë e problemeve me të cilat po përballemi? The real solution to the problems that we're facing? Unfortunately, you used Fatkeqësisht, përdorët sintagmën zgjidhja e fundit. Pikërisht. Final solution is syntagma used by Adolf Hitler about Jews. And that Zgjidhja e fundit është një sintagme e përdorur nga Adolf Hitleri për çifutët. Kjo zgjidhje nënkupton gjenocid për një pjesë të qenieve njerëzore për shkak të dallimeve të tyre, besimit, përkatësisë etnike apo gjëra të tilla. Fatkeqësisht, kjo zgjidhje e fundit në Ballkan mund të shkaktojë vetëm më shumë gjak dhe paqëndrueshmëri. The Balkans can only provoke more and more blood and more instability. E kisha fjalën për demokratizimin e plotë të gjitha shoqërive individuale dhe pastaj që ato të përparojnë natyrshëm drejt vlerave demokratike që përfaqëson vetë Bashkimi Evropian. Në këtë kuptim e kisha. That was my perspective. I understand you and I agree. But what I want to say is that never forget, in the Balkans, we may be different states. Serbia, of course, is not Albania, and Albania is not Bosnia and Herzegovina. Po, ju kuptoj dhe jam dakord, por doja të thosha të mos harrojmë kurrë se në Ballkan mund të jenë shtete të ndryshme. Serbia s'është Shqipëri, Shqipëria nuk është Bosnia-Hercegovina, por jemi të ndërvarur dhe nuk mund të jetojmë në një shoqëri të lirë demokratike. Nëse matan kufirit të vendit tënd, njerëzit jetojnë në një mjedis jo demokratik, tiranie dhe mbështetje të cunguar. Kjo do të kapërcej kufind. Për këtë shkak, nuk është e vërtetë që Ballkani është problemi I të tjerëve. Të gjitha problemet e Ballkanit janë probleme për të gjithë ne. Për këtë shkak duhet të punojmë të gjithë për të njëjtin qëllim. Prandaj po ecim sa më shpejt të mundemi drejt një Ballkani pa kufi, që do të thotë Ballkan në zonën Schengen, Ballkan në Bashkimin Evropian dhe kaq. Going as fast as we can toward the Balkan without borders means Balkan in a Schengen zone, Balkan in European Union, and that's it. Mr. Çanak, there is a question that Zoti Çanak, kam një pyetje që doja ta ndaja me ju. Nëse pyesni popullin serb, nëse pyesni popullin shqiptar të Kosovës, armiqësive mes tyre ata do t'u referoheshin si urrëtie patologjike, çka është konsoliduar me kalimin e shekujve, siç e dini fare mirë edhe ju. A mendoni se mund të ketë në një të ardhme të afërt një pajtim të mundshëm mes këtyre dy armiqve të përbetuar? Reconciliation between these bitter enemies? Don't forget that all animosities between Serbs and Albanians and Serbia and Albania or Serbia and Kosovo and so on are nothing. Mos harroni se të gjitha armiqësitë mes serbëve dhe shqiptarëve nuk janë asgjë në krahasim me armiqësitë mes francezëve dhe gjermanëve. Historia e luftrave mes Francës dhe Gjermanisë ka zgjatur me shekuj përgjatë historisë. Ka pasur miliona e miliona viktima nga të dyja palët. Vetëm një 2 dekada pas luftës së dytë botërore, u krijua Bashkimi Evropian si baza e një elementi të paqes së përhershme në tokën e Evropës, I krijuar mes dy vendeve si një shtyllë kurrizore. You had the creation of European Union as basis of a permanent peace on the soil of Europe, created with those two countries as a backbone. Po. And now you have a French-German attempt to give solution to Serbian-Kosovo relations. And if you have that in mind, you understand that it is Tani kemi përpjekjen franko-gjermane për të zgjidhur marrëdhëniet e Serbisë dhe Kosovës. Duke pasur parasysh këtë, e kuptoni që është thjesht çështje shfrytëzimi I këtyre armiqësive nga ana e politikanëve të politikës së përditshme. Nëse në politikën e përditshme nuk ke ndonjë përfitim, do të zhduket. Njerëzit, për shembull, në Serbi,
Kur flet me qytetarë që s'janë të përfshirë në politikë, në 99% të rasteve do të thonë, shqiptarët janë kështu e ashtu, por kur i pyet nëse njohin shqiptar dhe a kanë pasur kontakte me ta, do të thonë, jo nuk kam njohur kurrë, por di që janë popull shumë i ndershëm në biznes, mund të bazohesh te fjala e tyre. Kur të japin fjalën, janë shumë të besueshëm. E kështu me radhë, njerëzit janë shumë, i kanë shumë të qarta këto stereotipa pozitive për popullin shqiptar. Por nga ana tjetër, për shkak të kësaj propagande masive që po zgjat për dekada, kuptojnë që shqiptarët janë armiq të serbëve dhe armiq të çdo gjëje në lidhje me Serbinë. Të gjitha këto janë helme të politikës së përditshme, që mund të pastrohet brenda një brezi nëse fillon të merresh me këtë. Drita e gjen rrugën, por tani sigurisht gjërat kanë ndryshuar. Shumë njerëz po vinë në Shqipëri. Have a clear picture of this good stereotypes of Albanian people. But from the other side, because of this massive propaganda, which is lasting for decades, they understand that these Albanians are, by default enemies of Serbs and everything what is Serbian and so on and so forth. All that is daily politics poison, which can be washed up in one generation if you start working on that. But now, of course, life is finding a way. Now, a lot of people are coming to Albania and spending their summer on Albanian coast. And that is good news because Po kalojnë verën në Bregdetin shqiptar. Ky është lajm i mirë, sepse të gjithë që shkojnë në Shqipëri për pushime mbushen me përshtypje të bukura që njerëzit janë të këndshëm, që vendi është i këndshëm, njerëzit janë të sjellshëm dhe kështu me radhë. Kjo po ndryshon. And so on and so forth. And that is changing this Stereotipin. Yeah. So that is the point. More contacts, more business, more Po, kjo është ideja, më shumë kontakte, më shumë biznes, më shumë turizëm, më shumë gjëra të tilla që janë vendime politike. A doni të keni marrëdhënie më të mira apo po ndikoni politikisht për marrëdhënie të këqija me fqinjët? Fatkeqësisht në Serbi është shumë më i pranishëm rasti i dytë. bad relations with your neighbors. Unfortunately, in Serbia, this second case is much more present. Jam i sigur që do të kemi diskutime të tjera në të ardhmen. Zoti Çanak, shumë faleminderit vërtet për kohën, për mendimet dhe pikpamjet që ndat me teleshikuesit e Euronews Albania. Ju jam shumë mirënjohës. Thank you very much for inviting. Shumë faleminderit për ftesën dhe nëse më lejoni të them edhe një fjalë. That is, Po. I hope that we will have a chance to have a more. Shpresoj që do të kemi mundësinë të keni më shumë politikanë shqiptar në median serbe për të dëgjuar popullin serb se çfarë mendojnë, çfarë idesh kanë dhe nga ana tjetër, duhet ta mbështetim të gjithë luftën e drejtë të popullit dhe kombit Ukrainas për liri, Ukraina e lirë. Side, we all must support righteous struggle of Ukraine people and nation for freedom. So, slava Ukraini. Faleminderit shumë. Pajtohemi me këndvështrimet tuaja. Faleminderit shumë, zoti Çanak. Ju lutem. Të nderuar shikues të Euronews Albania, ky ishte Balkan Talks për ditën e sotme. Deri në takimin tonë të radhës, nga unë Franko Egro, faleminderit për vëmendjen me cilën na ndoqët dhe miru takofshim.